Etienne Tare është djali i futbollistit Igli Tare. Ai është 18 vjeç dhe luan për ekipin U19 të Lazios. Pasionin dhe dashurinë për sportin duket se e ka trashëguar nga jati, Igli dhe gjyshi, Isa Tare. Futbolli është pjesë e pandashme e jetës së Etienit. Talentin e tij ai e ka treguar në shumë ndeshje të fituara me ekipin e Shqiponjave. Shpeshherë në qendër të lajmeve italiane, talenti i Etienit premton shumë. Por, cilat janë synimet dhe planet e tij për të ardhmen? Këto dhe shumë më tepër, Etieni i zbulon një intervistë ekskluzive për Wake Up. Dhe na vjen shumë mirë që Etieni tha po ftesë son për të bërë një bisedë këtë mëngjes për të parë, sikurse ndoqim edhe nga materiali ekskluzivisht për ne. Përshëndetje Etien. Mirëmëngjes. Etiena dëgjon? Etieni është. Okej. Po, ju dëgjoj, ju dëgjoj. Faleminderit që je me ne këtë mëngjes në program. Kam pleqera këtë për me. Është një kënaqësi edhe për mua. Etiena, trego pak më shumë për veten tënde. Sa vite ke që luam futboll? Jo, sono adesso 12 anni. Tani bëj 12 vjet që luaj futboll. Dhe kam luajtur me pak skuadra. Kur isha e vogël luajtë me një tani jam në Lazio, por dikur kam luajtur me një skuadër të lagjës. Mhm. Sigurisht e ndoqim edhe nga materiali. Ti tani më Etien luan me U19-ën e Lazios. Fillimisht në çfarë pozicioni luan? Jo, gjoko kom atakant. Un luaj si sulmues, si i madh. Ah, okay. Sa mirë. Janë disa gjëra që u trashëgokan, me sa duket. Si. Po, ke drejt. Nuk e dim sa mund të ke ndikuar babai yt në dashurinë për futbollin, në zgjedhjen që ta shohësh futbollin goxha seriozisht edhe të përfshihesh 110%. Allora, vero, atyre është vërtet që i madh ka qenë një futbolist i madh, shumë i njohur në Shqipëri dhe por edhe në të gjithë botën, por unë që kur jam i vogël kam pasur dëshirën për të luajtur futboll sepse është pasioni me të cilin unë jam rritur dhe fakti që i madh ka qenë lojtar mund të ketë qenë një stimul për mua, por megjithatë siç e thash ka qenë dëshira ime për të arritur në nivele të larta, të luaj për skuadra të rëndësishme. Dhe gjaku dhe ADN-ja që kam me ç'duket është futbolli, pra sepse këtë pasion e kam me ushqej që i vogël dhe nuk dua të bëj gjë tjetër veç se të luaj futboll. Tani babain tënd Igli Tare nuk ka njerëj që se njeh jo vetëm në Shqipëri por edhe në të gjithë botën në fakt. Sa të ka ndihmuar ty ky fakt? Të pëlqen? Është kjo pyetja e tjetër që i bëhet çdo fëmijë të një artisti apo talenti të profesioneve të ndryshme që njihet edhe ka një karrierë të suksesshme nga pas. Sa të ndihmon, sa të bezdis? Le të themi të ndihmon? Nuk mendoj se më ndihmon sepse un gjithsesi po përpiqem të ndjek rrugën time, sepse i madh është Igli Tare, un jam Etien Tare, kam përpara vetes një karrierë të gjatë, po përpiqem të shoh rezultatet e para, të arrij rezultatet e para. Dhe më jep pak bezdi ndoshta që quhem shpesh herë i biri i Iglit, edhe pse sepse unë jam një djali thjesht që quhem Etien Tare është mbiemri, si që thash dua të ndjek rrugën time pa pasur le të themi këtë problem që quhem që më thrasin me emrin tim Eti. Shumë djemi janë të lidhur me mamat për shumë arsye, pjesa tjetër pastaj me babalarët, sidomos kur fillon lëviz, fillon luan, edhe thasësh për dëshirat përbashkëta për futbollin, për skuadrën e preferuar, po ti realisht i lidhur më shumë me Iglin, edhe për vetë faktin se futbolli është pjesë e rëndësishme e jetrave tuaja, apo nuk je ai që i lidhur? Na trego pak për këtë marrëdhënien tuaj. Unë dhe imat kemi një lidhje shumë të ngushtë,
por edhe me ti më kam një marrëdhënie shumë të bukur, edhe ajo më ndjek shumë dhe ndjek shumë futbollin. Dhe pra vjen gjithmonë që të na ndjek, tani i mat është futboll, është drejtori sportiv. Marrëdhënia midis meje dhe Timeti është shumë shumë e bashkuar. Pra është diçka shumë e rëndësishme kjo. E kuptuam. Etjene, kritika më e madhe që të bëhet mbi 12 vjetë futbol, pasion që ka lindur herët, edhe e trashëguar kryefjalë futbol në familjen tuaj, po kritika më e madhe që të bëhet ty gjatë stërvitjes në ndonjë ndeshje, cila mund tjetë? Për çfarë të, le të themi, këshillojnë, kritikojnë më shumë ty? Në fushë, gjithmonë, në fushë. Nga familja, po edhe nga babi, po edhe nga mami që merr vesh. Ma kritica loro critici semi i me më più diciamo mi sostiene moralmente. Më mbështet moralisht, kurse i mat më jep shumë këshilla ashtu siç është drejt që të jetë, si të përmirësohem dhe se si duhet të punoj. Mi dà moltissimi indizi prima della partita. Më jep shumë udhëzime përpara ndeshjes. Por megjithatë, përveç kësaj asgjë tjetër, kemi një lidhje shumë të ngushtë, flasim qartë me njëri tjetrin. Dhe nuk influencon shumë tek unë, le të themi. Siç thash, më jep shumë këshilla të thjeshta, sepse ai ka përvojën më të madhe se mua, siç është e drejtë që të jetë, unë thjesht duhet të dëgjoj. E kuptoj, a nuk është Etjen si të kesh dy trajner? Edhe në fushë edhe në shtëpi. E come avere due allenatori. Është si të kesh dy stërvitës, pra, sepse është njëri të pret në shtëpi që t'i jep këshilla, kurse po kjo është një gjë pozitive se të pasur dy trajner më ndihmon shumë dhe në fakt në vitet e fundit jam rritur shumë edhe për këtë arsye. Kjo është një gjë shumë e mirë. Edhe tani na trego pak më shumë se çfarë ndodh me ty në ditën tënde, sa orë stërvitesh, çfarë të pëlqen, çfarë të pëlqen, ku do të arrish, si kush do të bëhesh. Besoj e ke një idhull edhe në sport, një futbollist preferuar. Allora, la mia giornata inizia. Dita ime fillon shumë herët sepse përpiqem di fare una giornata tipo come un lavoratore. Të kem një ditë si një punëtor, pra i zakonshëm të zgjohem shpejt, të ha mëngjes mirë, shkoj në palestër, 2 orë palestër në mëngjes, pushoj pak, mbasdite kam prap 2 orë stërvitje me skuadrën, 4 apo 5 orë stërvitem në ditë. Një futbolist që më pëlqen shumë Zlatan Ibrahimovic sepse është shumë i gjatë si puna ime. Po më pëlqen shumë edhe Cristiano Ronaldo sepse ai u nis nga zero, punoi shumë dhe fal punës që ka bërë ka arritur këto rezultate që ka sot. Kjo më stimulon dhe mua, më nxit dhe mua shumë sepse të punuarit gjithmonë, të punosh ditë për ditë, përpiqem të punoj çdo ditë dhe më shumë se tjerët. Ama ti e ke takuar Cristiano Ronaldo, të dha ndonjë këshill se ke postuar një foto me të? No, nuk më dha asnjë këshill Cristiano sepse kishte humbur atë ndeshje e thërritën papritur. Pastaj ai ishte një idhull për të gjithë. Të kesh duke qenë një futbollist edhe unë të takosh dhe të kesh përpara një person kaq të rëndësishëm përpara në botën e futbollit, pra unë mbeta shumë emocionuar, pas siç e thash. Nuk më dha këshill sepse sapo kishte humbur. Po edhe sa kërkova shumë me të. Po tien. Për fat keq, por edhe jo për fat keq fituam ne. Dhe jam shumë i kënaqur që gjithsesi që e takova. Pa diskutim. Ti përshkove na përshkove pak një pjesë të rutinës tënde, që më aq sa dëgjuam duket si rutinë realisht kampionësh. Shumë angazhim, shumë stërvitje, palestër, më thënë shumë pak kohë të lirë. Thën kjo, nëse nesër pas nesër do të binde telefonit dhe të thosh, do të dëgjoj dikë nga ana tjetër telefonit që do të thosh të Etjen Tare, do vish të luash në kombëtaren shqiptare të futbollit, cila do të ishte përgjigje jote?
Ke prendo subito l'aereo e bene. Që marr gjithmonë, marr me vrap avionin dhe vi aty. Unë çikur jam çikur kam qenë vogël, vi atë shija ndeshjet e kombëtares ku luante i mat, dashuria dhe respekti më kanë bërë lëm shumë mbresa dhe do të ishte një nder për mua që të luaja në një kombëtare të bukur si ajo e Shqipërisë. Do ishte bukur vërtet, do ishte bukur. Po, edhe nëse pastaj bëni të gara. Po nëse do ftonin të kombëtaria gjermane? No. Jo. Nuk do të shkoja. Ka fatra me decisione. E ka marr vendimin tim dhe do të mbetet ai. Po të më merrnin do vija gjithmonë në kombëtaren shqiptare sepse çka kam rënë në dashuri me këtë kombëtare për dashurinë që dhurojnë tifozët dhe unë ndjek shumë këtë kombëtare dhe jam pra nuk do kisha fare dyshime, do vija gjithë më një herë tek ajo shqiptare. Jo, unë të gatmova vetëm pak. Jo, të stucikato, visto ke mamaja është gjermane edhe babaja shqiptar. Tash si do ta ket ndasim, po sigurisht që në këtë pikë. Se mas mendoni se më gatruam. Ndikimi do ket ka qenë më i fortë i Iglit me patjetër. Ëh, nuk e di cilat janë synimet e tua për të ardhmen. Beh, il mio obiettivo come ho già detto, giocare nella nazionale si albanese. Si luaj në kombëtaren shqiptare, ekipet në Itali ose ftesat e tua. Guarda, io sono cresciuto un jam rritur sono cresciuto laziale. Jam rritur duke qenë lacial, pra me Lazio dhe obiettivi im të luaj me këtë fanë dhe të vazhdoj të ndihmoj skuadrën time, kam dëshirë të madhe pra për këtë gjë. Dhe deri më tani këto janë objektivat e mia, pra të luaj në nivel profesionist. Etjen, duket se i ke marrë më të mirën mamit dhe më të mirën babit, edhe të gjithë e dim që teksa je futbolist i ri, talentuar që pritet të kesh një karrierë të mirë dhe të bukur, të gjitha vajzat i kanë syt nga ty. O, pas të cikimi numër 2. Si. Po, kjo është vërtet. Të pëlqen apo jo? Sì, ma io sono un ragazzo non dico non dico timido. Un jam ideal, nuk themi turpshëm, por non do confidenza subito a tutti, quindi nuk hyn në mohabet me një herë me të gjithë, le të themi që mbahem pak në distancë. Është e gjeni shqiptar, po. Dhe tani mendoj të luaj në nivel profesionist me skuadrën, pra, pastaj dal me miqtë dhe koha e vajzave do të arrij. Tani jam përqendruar pra të përmbush objektivat e mia. Vajza letrin të presin pak, ama ata që duhet dëgjojnë janë zyrtarët e FSHF-s. Etjen Tare është gati për kombëtare. Edhe me rim, si Xhexhi Pajtim. Senati nuk ka rim në italisht me këtë pjesën. Magari, vabbè. Sigur. Po pres një telefonat dhe jam gati. Etjen, telefonata e tyre vjen, ti vjen në studion ton. E jemi dhe afer. Për këmbë të mbarë. Va bene, con molto piacere. Picho, faleminderit, ishte një kënaqësi. Faleminderit shumë Etjen. Të fala në familje, përshëndetje nga ana jone dhe shturojmë shumë suksese. Shumë suksese. Grazie mille. Faleminderit shumë. Un abbraccio a tutti voi. Një përqafim për të gjithë ju. Edhe nga ana jone, një përqafim i madh. Miq, përfunduam këtë intervistë të parën për mediat nga Etjen Tare. Një zë që me siguri do dëgjohet jashtëzakonisht shumë, një zë, një emër që do dëgjohet në radhët e futbollistëve profesionistë. Thënë kjo, e dashur Oriel, të uroj një ditë të mbarë. Sot është një ditë me angazhime, kam përshtyme për pjesën më të madhe prej nesh. Kështu që kalo bukur. Kalo bukur edhe ti. Kaloni bukur dhe ju miq. Dhe një ditë më të mbarë edhe nesër. Falenderoj. Kalon bukur nesër. Miq, ju duam shumë, shihemi nesër.